Mazhuranca në Këshillin e Mandateve dhe Rregullorës pranoi kritikat e opozitës për procedurën, ndërsa hoqi nga rendi i ditës propozimin për ndryshimet në rregulloren e kuvendit, kryesisht mbi procedurën ku kërkohet autorizim për arrestimin e deputetëve. Eduard Halimi i Partisë Demokratike tha se kjo nismë nuk mund të diskutohet me procedurë të shpejtuar. Kur të jetë për të diskutuar, kur të plotësoj kërkesat ligjore për të futur në shqyrtim, në bazë datës 26, futen kalendar dhe pasaj të vijë këtu, atërë ne bëjmë edhe diskutimin. Por edhe pse u hoqi nga rendi i ditës dhe diskutimi i saj pritet të bëhet javën e ardhshme, Partia Demokratike paralajmëroi kundërshti të fortë për nismën e socialistëve. Ju thoni që këti spakut, me pretendimin që keni sjellë rregullore, këti spakut do t'ja mbyllin derën kur trokas në këtë derë këtu. Nuk ka të bëj fare asë me reformën drejtësit miratuar në 22 korik, asë me kushtetutën e miratuar në 22 korik. Për të i procedurës, një përgjigje opozitës ja dha kryetari kuvendit Gramoz Ruçi. Ka vetëm një hallë. Cili është hallë? Do të njësojmë rregullore, thjesht, me ndryshimet kushtetuese dhe me ndryshimet janë bërë në paketën një. Opozita duket sikur kishte për qëllim që t'i evidentonte shkeljet e rregullores kryetarit të kuvendit Gramoz Ruçi. Rasti i dytë ishte gjatë diskutimit në Këshillin e Kodit të Etikës për deputetët. Ka patur miratim në Parim për këtë. Ka patur diskutime në Parim në vitin e kaluar. Nuk janë mbyllur diskutimet në Parim. Ai dashur, po jep kë. Në Parim kush është dakord? 5. Kundra? Ti gëllosi luksi tepërt që sot të diskutohet në këtë parlament, në këtë situatë, kodi i etikës së parlamentit. Ka ndodhur thyrje flagrante kushtetutës. S'kishte ndodhur ndonjëherë. Thyrje më e madhe kushtetuese, ligjore, rregullores, etike madje. Zgjedhja prokurorit përgjithshëm me 69 vota. Ku është respekti për kushtetutën? Ku është respekti për ligjin, ku është respekti për deputetin. Në kryesinë e kuvendit u mblodh dhe Këshilli i Legjislacionit për të diskutuar mbi reflektimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese në lidhje me ligjet e reformës në drejtësi. Mbledhja u shtyp për në datën 29 janar, ndërsa Partia Demokratike dhe LSI kishin mazhorancë në Këshill dhe kjo bëri që ata të vendosnin që të diskutojnë të gjitha vendimet e gjykatës kushtetuese për ligjet që lidhen me reformën, përfshirë dhe argumentat që u dhanë në lidhje me ligjin e vettingut.